E nuk mund të qëndrojë një lloj si në kohën dhe momentin kur Shtetet e Bashkuara të Amerikës e goditën dhe nxorën jashtë luftimit të gjithë sistemin e zbulimit, sistemin e mbrojtjes së hapësirës ajrore, të zbulimit dhe të goditjes. Në këto momente kam bindje që ai ka pasur kohën e mjaftueshme për t'u përgatitur dhe mos t'u gjendur pa mundësi reagimi. Në këto kushte, varianti të dyja variantat apo opsionet qëndrojnë dhe diskutohen, cili do të jetë vendimi, kjo do të varet sepse Shtetet e Bashkuara të Amerikës nëpërmjet ministrit Rubio dhe ministrit të jashtëm të Iranit nuk i kanë shkëputur bisedimet apo të ndërmjetësve të tyre, të të besuarit të presidentit të Shteteve të Bashkuara të Amerikës Donald Trump, nuk i kanë shkëputur për asnjë çast dhe kush do të jetë, si është ecuria e tyre, ne nuk kemi ndonjë informacion të detajuar për të thënë që është kjo situata e tanishme. Në mungesë të situatës dhe të updatimit të saj, ne analizojmë dhe gjykojmë mbi ato pak informacione që na vijnë nga pjesa e Iranit dhe detyrimisht duke qenë sekret dhe diskret në përgjithësi për të gjithë, pasi një element në aspektin ushtarak është befasia në çdo vendimmarrje për të goditur. Elementi i befasisë është shumë i rëndësishëm dhe luan rol se cila nga palët në përplasje do ta ketë të element për ta kthyer në favorin e tij. Në këto kushte edhe nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës ne nuk mund të marrim informacionet e dëshiruara për të gjykuar dhe për të analizuar situatën dhe për të dhënë mendime se si situata do të jetë e do të zhvillohet në të ardhmen. Esher, zoti Prenga, sa i përfshirë do të ishte Izraeli në rast të një konflikti mes SHBA-së dhe Iranit dhe a mund të bëhet ndoshta dhe një objektiv i drejtpërdrejtë dhe nga ana tjetër cili është roli që mund të luajnë edhe grupet aleate të Iranit në rajon, pra si Hezbollah apo milicitë në Irak edhe Jemen? Unë mendoj që dora e shtrirë e Iranit nëpërmjet tre organizatave terroriste tashmë besoj që nuk e ka ma kapacitetet dhe mundësitë për të reaguar ndaj Izraelit masivisht. Reagime të shkëputura, sporadike raste mund të ketë, por do thosha që nëse Shtetet e Bashkuara të Amerikës marrin vendim për ta goditur nga ajri dhe nga deti, jam i bindur që kjo goditje do të realizohet, por jo pa reagim nga ana e Iranit. Dhe objektivi i parë që Irani do të veprojë dhe do të godas, do të jetë Izraeli. Këtë Izraeli e di mirë dhe kjo është arsyeja që Netanyahu bëri vizitë të shpejt në Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe i ka kërkuar në mënyrë të përsëritur, e ka deklaruar dhe zyrtarisht që Izraeli nuk do të jetë pjesë e goditjes së Iranit në asnjë lloj aspekti. Kurse në aspektin e drejtpërdrejtë të marrjes së informacionit dhe të shkëmbimit të informacionit nëpërmjet teknologjisë, po mbi të gjitha të shërbimeve të fshehta të Izraelit që është Mossadi, jam i bindur që Shtetet e Bashkuara të Amerikës kanë nevojë për informacionin e tyre dhe ata do të veprojnë në terren nëpërmjet këtij informacioni. Nëse ky informacion nuk është, atëherë do ta ketë tepër të vështirë Shtetet e Bashkuara të Amerikës për të goditur objektivat të cilat janë në lëvizje të herëpashershme dhe ata e dinë që janë në syrin dhe vëzhgimin e Shtetit të Bashkuar të Amerikës për të goditur dhe detyrimisht përfshirë edhe bunkerët e tyre, përfshirë dhe mënyrën e komunikimit, telefon dhe gjithçka tjetër, ata i mbajnë në një komunikim dhe detyrimisht i heqin për të mos i dhënë mundësi sistemit satelitor për t'i përndjekur dhe për të përcaktuar si objektivat mund të goditjes. E qartë, zoti Prenga, nga ana tjetër, çfarë opsionesh ka Irani për t'i bërë ballë të gjithë presionit amerikan pa hyrë sigurisht në një luftë të drejtpërdrejtë dhe a ekziston ende hapësirë reale për diplomaci apo palët tashmë janë futur në një spirale përshkallëzimi? Unë mendoj se Irani e ka shfaqur më dhe është bindur që në momentin që ndaloi ekzekutimet masive të planifikuara me gjyqet e përshpejtuara, si dhe vrasjen e protestuesve, e ka kuptuar që Irani është në përplasje me Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe do të ishte mirë që të ulesh në tavolinë diplomatike të bisedimeve për të shpëtuar nga një goditje apo ndërhyrje e mundshme e Shteteve të Bashkuara të Amerikës që do të ishte disi, për të mos thënë fatale, për qeverisjen. E qartë, nga ana tjetër, nëse SHBA zgjedh një sulm simbolik do ta quaja, do të ul kjo tensionin apo përkundrazi do ta përshkallëzoj konfliktin, pra në rast se do të kemi një diplomaci mes të dyja vendeve? Nuk besoj se do ta acaroj konfliktin, përkundrazi do ta pranoj në heshtje të dy palët. Edhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës për të realizuar atë që ne ndërhymë dhe goditëm, edhe Irani do ta pranoj një goditje të pjesshme dhe jo me shumë efekte dëmtuese dhe shkatërruese për Iranin. Të dy palët. në heshtje në një farë mënyre do ta pranojnë si dëmin apo humbjen më të vogël të mundshme. Zoti Prenga, sa të besueshme janë kërcënimet e presidentit të SHBA-s Donald Trump për sulme ushtarake, duke pasur parasysh këtu edhe tërheqjet e mëparshme që janë bërë? Relativisht ato që thuhen për publikun në deklaratat që i jep herë pas here presidenti i Shteteve të Bashkuara të Amerikës, zoti Donald Trump, është relativisht i vështirë për të përcaktuar, për të kuptuar dhe për të vlerësuar se kur ai do ta marrë një vendim të saktë, sepse atë që e thotë në një konferencë shtypi të mëparshme mund ta rrëzojë dhe ta tjetërsojë në konferencën pasardhëse. Në këto kushte jam i bindur që kërcënimi i Iranit në situatën që gjendemi është real dhe ata duhet ta vlerësojnë si një diçka reale, sepse nuk mund të Shtetet e Bashkuara të Amerikës nëpërmjet presidentit Trump të humbasin një reputacion në arenën ndërkombëtare duke deklaruar diçka që ata më pas do tërhiqen dhe nuk do ta realizojnë. Pa diskutim që njëra nga opsionet, mendoj unë, ose të goditjes ose të uljes në tavolinën e bisedimeve do të realizohet, çështje kohe se kur do të jetë, po do të realizohet, do të thosha, në mënyrë të padiskutueshme. Në të kundërt, Shtetet e Bashkuara të Amerikës në këtë rast në arenën ndërkombëtare do të ishin humbësi i madh, pasi jo në aspektin ushtarak, por të prestigjit dhe të autoritetit të Shteteve të Bashkuara dhe të vetë presidentit Donald Trump, që këtë vit ka dhe ato zgjedhjet e pjesshme në Shtetet e Bashkuara, duke marrë në konsideratë edhe kundërshtitë brenda për brenda opozitës që ka Shtetet e Bashkuara të Amerikës, do jetë humbje pikësh të mëdha dhe do t'i ngelesh pastaj presidenti Trump të udhëhiqte si president, por pa kompetenca, nëse do të humbas dy dhomat e Shteteve të Bashkuara të Amerikës që nuk ja japin mundësinë për të marrë vendime, pa çka se presidenti është fuqiplot të Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Zoti Prenga, si thatë edhe ju, në periudha zgjedhore, a mund të përdoret ndoshta ky tension edhe si një instrument politik i brendshëm në SHBA? Unë do ta quaj normale, çdo pushtet do të përdorë të gjithë mundësitë dhe hapësirat e situatave dhe avantazhet që janë. Detyrimisht, siç i përdor disavantazhet për t'i kthyer avantazhin në favorin e saj pjesa e opozitës, edhe qeverisja do t'i përdor, dhe deri tani mendoj se në arenën ndërkombëtare presidenti i Shteteve të Bashkuara të Amerikës në gjithë pjesën drejtuese të tij ja ka dalë mbanë me sukses. Unë besoj e shpresoj që do t'ja dalë mbanë edhe me situatën e protestave dhe të qeverisës në Iran. Tek më e pakta, unë mendoj që do të ketë një finalizim të një marrëveshje, së pari të tërheqjes siç janë tërhequr nga vrasjet e protestuesve, nga dënimet me gjyqe të përshpejtuara dhe varjen e të pafajshme qytetarët e Iranit, si dhe që është më e rëndësishme për të cilën i takon Shtetet Bashkuara të Amerikës të reagojë, është çështja e aksesit për të kontrolluar pasurimin e mëtejshëm të uraniumit, për të mundur të patur në kontroll të plotë gjithë arsenalin dhe kapacitetet nëse Irani do të shkojë drejt krijimit të kokave me mbushje bërthamore. Ajo do të ishte kërcënim dhe risk jo vetëm për Shtetet e Bashkuara të Amerikës, por për shumë vende, përfshi dhe globin. E qartë. Mirë, zoti Prenga, për ta mbyllur, në këtë rast, cili do të ishte dhe skenari më i keq pra të një sulmi amerikan ndaj Iranit? Unë, skenari më i keq nuk besoj se kanë shkuar në mendje, do të ishte se ata kanë mësuar nga gabimet e tyre që kanë bërë në të shkuarën, do të ishte sulmi masiv me pjesëmarrjen e tre komponentëve të forcave të armatosura, ajror, detar dhe toksor. Ky do të ishte skenari më i keq për arsye të kapaciteteve që vetë Irani ka, por mbi të gjitha për arsye që Zoti Iranin e ka vendosur në hapësirë gjeografike të tillë që është e pamundur që të kesh një kontroll të plotë mbi të gjithë territorin dhe hapësirën e Iranit. Kjo do të ishte vendimi më katastrofal që nuk besoj se e marrin, sepse specialistët dhe ekspertët ushtarak detyrimisht që të gjitha variantet i marrin, i peshojnë dhe në fund, duke parë e krahasuar kush janë avantazhet dhe kush janë disavantazhet, ata vendosin për variantin më të mirë dhe ja çojnë si propozim presidentit mbi tavolinë për ta nënshkruar dhe për ta deklaruar. Rrezikon kjo situatë, zoti Prenga, të destabilizojë të gjithë Lindjen e Mesme, përfshirë këtu edhe tregjet globale të energjisë? Do.